Conocime de concrete të cilat që nojnë për mirësimin e procedurave të prokurimit publik në drejtimit e transparentës të rritjes të prokurëshërisht e korupcimit të subjekt të rritjes në tukë të të në korupcioni, qeveria ka përshirë në programin e përdiqën analitikë për e partë të prokurimit të rritjes e dhe, si në planin për... Deputeti një interpelat subjente nga deputeti Krishti Qëllaku dhe përfituar ditën e martë, norë 52. Në lidhje me interpelatën urgjente ju sqaroj se në bazë të rendimit të Bashkimit Evropian me ekspertizën dhe me partnerin ndërkombëtar dhe sipas propozoi që ne ta rrëzojmë këtë propozim. Ka tre nisma të votën që afrohen nga të opozitës. E rëndë të një fjallë. E nisë të kolegi të nërku që marrën në dorë të federatë. E nërë. Parlamentit, shohim edhe deputetin që ka ndezur një dënueshe në këto momente për të mos lejuar kështu zhvillimin normal të kësaj seance plenare edhe ditën e sotme, ndërkohë që vetëm pak minuta më parë ditën e martë në orën 15:40. Në lidhje me interpelancën urgjente ju sqaroj se në bazë të rendimit 97 të rregullores, kërkesa për interpelancë duhet firmosur nga 7 deputetë. Dhe duhet paraqitet para orës 14:00. Filloj me projektligjin për ratifikimin e marveshje së UAS nërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për ndërtim dhe zhvillim për financimin e projektit Apsiari për sëritëse e parë dhe zhvillime i gjelbër hua për këtati 2008 për taksat komptare ndryshuar. Zoti Petrit Vasili, nuk mërë fjallën. Projekt ligj për disa shtesa në ligje nr. 125-2013 për koncesione dhe partneritetin publik-privat ndryshuar. Zonja Jorida Tabaku, si propozuse.